Që ke femër jashtë. Femër se mashkull nuk ka pas me pas jashtë. Femër se mashkull nuk ka pas me pas jashtë, Gjesti. Që se ki të vërtetu me mos fal, pra. Nuk ka pas me pas. Absolutisht, ati mos mos fal. Ati mos fal. Unë e kam vërtetu me. Kom një, kom një të thonë bëshëm qërë natën, jetëm qërë natën. Po, e ka bo. E ka bo, e përfuni? Kush po të qërë përfuni? Duhet jetë në tualet. Mos e ul veten, mos e ul çik veten. Nuk e ul veten. Mos e ul veten. Eriko Aren Mos e ul gjërat që veten. them. Mos e ul veten. Balta. Mos e ul veten. Ke boj Mos e ul lojë veten. goca. Mos e ul S'ke veten. lojë edhe del në Mos klipet e e ul dynjas. veten. Unë që Mos kur e ka ul dalë veten. e dhe që kur me mua Ti në zë, qërë që ke ti orë ke dalë treshe. asnjëherë nëpër Prej që ke nëpër orë treshe. Prej që ke orë se halla Je mo. këtu me korë për të Prej që ke orë S'ke treshe çfarë për kaseblit. S'ke çfarë Kur gjë tjetër s'ke Ke bo. dalë Kur gjë Sara, tjetër ti s'ke bo. treshe ke dalur. Sa s'ke bo? Në treshe ke dalë. Banor, Dhe je me Gertën. Po. Hajde, gruaja e lagjes. Banor, për të tretin vit të radhazi, një nga resortet më ekskluzive në bregdetin shqiptar, Diama Resort, mirëpret banorët VIP të Big Brother VIP Nesër. në suitën e tij luksoze, me një kombinim të përsosur të elegancës, komoditetit dhe shërbimit të klasit të parë. Diama Resort në Durrës mbetet destinacioni përzgjedhur për eksperienca unike dhe pushime të paharrueshme. Fal vizionit të tij për mikpritje dhe luks, edhe këtë vit ai rikthehet për të sjellë një tjetër përvojë të jashtëzakonshme. Jozi dhe Loredana mund ta shkoni ta shijoni. Tani më. Faleminderit. Atje do shkoni më. Si? Atje do shkoni, jo atje është dhoma. Do në Durrës. Do ikni në Durrës. Do ikim në Durrës më zemra. Seriozisht e ke? Jo, jo, Qa jam. thotë veç për Durrës më. Apo ja u kam bërë dhomën njësoj si Ja kanë atje. bërë Durrës. Atëherë ju ftoj të vini pas meje. Gjithë? Po ne s'pun kemi. Po do e shofi. Po jo më pse. Kush doje me Po, do vi knaqësi. unë. Po do vi kjo. Kështu që Ndërhyrja çifte.